Vlaznia u shkatorua në ndeshin e fundit në kampionat, duku në poshtur me rezultatin 4-1 nga partizani në kërë qytet. Me gjitha të, në pushimin e kësa ndeshje, një situate pa precedent ka ndodhur në dhomat e zhveshje së vlasnis, teksa humbja me të kuqt nuk është përtypur nga stafi i drituës, për ras nga disa futbolist. Kështu, në përfundim të pjesë së parë, presidenti Al Bançaferi ka zbritur në dhomat e zhveshjes duke kërkuar dogari tek futbolistët, teksa kësa duket se kjo situate të razuar u shfaqëllë në pjesën e dytë në fushën e lojes, ku ku që ishin plotësisht të shpërçëndruar duke pësuar edhe një gol tjetër. Nga sa mësot në bushim të ndeshjes, Bekim Balaj në rolin e liderit dhe kapitenit ka qëna i që ju ka kërkuar më shumë logari i shokëve të ti të skuadrës duke i kritikuar së te përmi për ndeshen që po zhvillonin daj partizanit. Tërko, tra njeri që ati posmani pa vërsi shkërkesë së logarisë dhe i futbolistëve të ti duke të se ka kërkuar që disa debate me zvejtvejtareve të mbyllën aty për aty. Situata ka qenë e ndezur mes me së futbolistëve, lidhur me golat e pësuar, teksa mësojt se a i është rrituar lojtarëve ku që blu, duke jo thënë sa analizat bënë prej ti dhe jo prej tyre. Të mos diskutohet tani ku u gabua, të, të shikojmë që farë të të bëjmë në pjesën e dytë, nuk është koha për të bërë debate dhe për të gjukuar njëri tjetrin mësot të ketë thënë Ranieri Osmani. Debatet mëson të kenë qënë si shkak i dy gollave të pësuar në minutat shtesë të pjesë të parë, me gjitha të pavarësisht asaj që është diskutuar në dhomat e shveshjes, ku që blut nuk arritën të reflektojnë në pjesën e dy të takimit. Një njarë e pas që me sa duket ka shkaktuar tërmet në klubin shkodran dhe me gjasë në ditët në vijim nuk do të mungojnë masat nga ana e drejtuazve.